Në Parlamentin e Europian në Strasburg është mbajtur Akademia përkujtimore në për presidentin historik të Kosovës Ibrahim Rugova në ndërim të 80 vjetorit të lindjes dhe 18 vjetorit të vdekjes të ti. Në komunikatën e lëshuar për media nga kshili organizativ thue se kjo një gjari shënon për kujtimin e parë ndërkomtar në kupollën e demokracis e Europianet të themeluesi të Republikës e Kosovës, i cili underua me qëmimin Sakarov në vitin 1998 nga Parlamenti Europian. Vizion i ti për shtetin e Kosovës mbetet rruga më e sigur të zhvillimit ton si Republika më e re Europës, raporton Parlamenti Europian.